Dashur miq, vazhdojmë tutje me pjesën e dytë të emisionit Oqeani Dituris. Siç edini, pra në këtë pjesë kemi trajtimin e pyetjeve që ju tashmë keni dërguar, por që linjat vazhdojnë të jenë të hapura për ju, kështu që mos ngurani. Plus 3345-4718-848-0044-44-56-9903. Juzonimi Skype i Radio Pendimi dhe mesajet me shkrim në web faqe, në aplikacion, në Facebook, të komentet ose në mesajet private, e kështu me radhë. Kemi minuta në vazhdim, kështu që mos zgjuroni të parashtroni pyetje dhe të merrni përgjigje nga hoqët që majtë sopi. Linjet janë të hapura, përparsi kanë telefonatat, kështu që ju mirpresim. Ndërkohë mesazhet me shkrim vetë se kanë ardhur e fillojmë me të parën ose me telefonatën e parë. Alo, selam aleikum. Alo. Po. Selam aleikum. Mirë se erdhën vodini në misionin Oqeani Dituris. Mirë se gjeta. Këndër? Ju pashëm da shkirë dhe si staf të dhe hoqen e ndërruar. Për ndërët. Desha në shkirë për pyritje hoqës edhe në më të këpajën në rëjë këpa jam. Kur dronë? Një vla jam jashtë në spital në Francë edhe të kohurë në namazën, në Francë nuk e dike që do të më forën. Unë i përëndërua vetëm këtë aplikacioni që jashtë kur lindili edhe kur përëndat. Tash gjysore do me krymen sabohin, palin dili, edhe dëmohon drejken, kora përsisht në ora pinjave të evit palin dili, ki mundësi mi folë namazin e drejkes dhe i ki ndis mi bo barkë, se është si në kodë pacaktumë është në Francë. Edhe akshomin e vajacin nga preferua mi bo barkë, masit praron dili. A jem regula, po në podi qysh, a i këmdo mirë informacion a jo. E qartë. Allah shpërblet vllai, dashur, bismillahirrahmanirrahim. Faleminderit shumë. Shkëputim telefonatën. Allah shpërblet vllatinin. Përshëndesim edhe ty, ose nëse ke për të humbtuar diçka mund të vazhdojmë ndër pyetjet. Po, ajo çka deshta të them vllat është kjo. Allah shërop vllain e tij, edhe gjithë smurt prej muslimanëve ja Rabbel Alamin. Dhe kjo është një çmëçujt musibet fatkeqësisht për tërë familjen, jo vetëm për personin i cili është i smurt, por gjithë anëtarët e familjes, domethënë në të gjithë anëtarët e familjes reflekton çështja e sëmundjes edhe e fatkeqësisë. Inshallah Allah shëron me shërim plot ja Rabbel Alamin, shërim pas cilit nuk ka më sëmundje. Sa i përket kohëve të namazit, nuk i ke thonë mirë në lidhje me namazin e sabahut, se ke thonë deri gjysore para lindjes së diellit. Do të thonë jo, deri në lindje të diellit, edhe pse nuk është mirë me shty deri në lindje të diellit, por nëse shkon edhe minutat e fundit 4-5 minuta deri në lindje të diellit, do të thonë bën për personin që është i sëmurë. Për me letu punë, shkarkoj aplikacionin Musliman Ideal dhe ja jep, me thonë ashtu, vendin ku i ndodhëtaj edhe ka me emër Zotit kot e sakta. Unë po e përmeni me emër Musliman Ideal për arsye se kjo më ka ndodhë në Mekë sa ishme në kone haqjit tash. Kish shpesh herimi taku me shumë njerëz edhe nacionalitetet të ndryshme, të cilët kishin aplikacionet e tyre dhe Musliman Ideal ka dalë aplikacionin më i sakti. Në më dhënë kemi ndru ndoshta 7-8-10 për aplikacionën. Pra ndaj e shkarkon këta aplikacion edhe e prek vend banimi në skundu dhe taj edhe me emër Zotit i kim më të saktat edhe bazosh në ta, insha Allah nuk je gabim. Po, si duke telefonuesin e kemi në linë akoma, e ndërprejmë nëse, nëse nuk është. Më falë në desha ta përse, po. Është me zesh pa ku pa taktuna, do të mi bashku në mozë, drejken me këndijen edhe akshamin me jacien. Nësë është gjendja e është zakonçme, vlaut, mundet me shty drejken dherë në konë në fundit të drejkës. Edhe e falë i këndi në konë e partë të i këndis. Kjo është bashkimi që e lejojnë hanefit. Në për ndryshe trime dhe be tjera e lejojnë. Do po, më mi bashku edhe me dy treke, dy t'i këndijes, në po... Nëse është musafir, po. Nëse është musafir, po. Në më thonë, është ty... Nëse është po është duon në spital, në po kohë, mirë, me gjitha të... është sa i zbot të pecim. Edhe në qëndrime të. Jo, nëse është, nuk është musafir, atër nuk e shkurton namazin, edhe pse mundet me i bashku namazin, drek i këndi, bashk, akshame e ci bashk. Por jo i këndin me akshame nëse jacin në sabon. I këndi me drekën. Qashtë, e qartë, drekë i këndi. Po, në mënë kjo është bashkimi që e lejojnë hanefit. E shtyn drekën deri në kone sajtë të fundit, edhe e fal i këndi në kone sajtë të parë, që do thot dy namaz e fal me një abdest.
Qashtu e shtyn akshamin, deri në kone ti të fundit, dhe faljacin në kone e saj të parë, dhe më thonë, me një abdes për i bjenë kësi soj. Falimderit, falimderit, këtë përshëndet. Ma herujt, alejim, salam, alejim, të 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 dhe mi falë gjunaat, ha mundesht të më tregosh nëse ki mundësi. Do shta është për ditën e Ashurës, nuk është specifikuar, por po ngjasojmë që është më afër agjërimit. Ka qenë mirë, edhe kur të bëjmë pytjet, është mirë me i specifiku, me ditë se në basë pytjes të ipët edhe përgjigje. Nëse ka për qëllim ditën e Ashurës, nuk është obligim ditë e Ashurës, nuk janë obligim ditët e bardha, nuk janë obligim ditët e hane e ejte me agjeru, nuk janë obligim asë një agjerim tjetër përveç agjerimit të mujtë madrëshëm Ramazan, edhe pse ka se vapet të mdoja në tu, si në ditën e Arafatit, me agjeru ditën e Ashurës, e një ditë para sajna, me agjeru ditë e bardha, me agjeru ditë e hanejte, dhe më thonë, janë të mira me agjeru në ditë të dhul hijgjës, ajë që nuk është haji, nën janë të mira dhe ka mirësit të mdoja në tu, por nuk janë obligative. Për një diçka që ka nuk është obligative, nuk dojmë me mendu edhe me vepru si kurse për kry një farz. Por ajo që ka i përket nëse e ka fjallën për agjerimin e mujtë madrëshëm Ramazan. Këtu ndryshon gjithë send. Nëse e ka obligim agjerimin dhe për arsye të kudiju në tjera nuk e ka agjeru, po si duket kjo thot, nuk ka mujtë me agjeru për shkak të shëndetit. E përmend shëndetin? Shëndetin, thot, okay, të realizojmë dhe njerë, thot, unë jam duke përdor tableta, dhe mi falë zoti gjuna që i bëj... Tabletat nëse ka mundësi me i përdor prej iftarit dhe në syfyr, nuk i arsyje. Dhe më dhoni, veç ja këthen, nëse i ka përdor ditën, tash e këthen kohën e natës, edhe pëse ndoshta minus një orë, ose plus, ose diqka, a nuk është që prek shumë. Por janë disa situatat të njerëzve të cilët kanë sëmundje të tila që nuk guxon në asnjë mënyrë me agjeru, qoftë prej kadalve sa kadalve prej operacionit, qoftë në mënyrë me sëmundje të ronda, dhe nuk ka ymyt, nuk ka shpres se shërohet ai person. Nëse ka ymyt, nëse ka shpres se shërohet, ai person i mon me nësa dit i kaprish të Ramazanit që gjithit i agjeron atër kur shërohet. Ndërsa nëse nuk ka shpres për shërim, këj person du të me dhonë ka një fidje në ditet. Në me dhonë ka një fidje në ditet, që si pas bashkësisë islame kanë qenë 3 euro, 5 euro, 10 euro, varsisht se qëfar standardi, në me dhonë ka tjetesis, mënyrës tjetetis sësë ti, që i bjen me hongër dy shujta, në me dhonë iftara dhe syfyr, në me dhonë që to kanë qenë të parapame prej bashkësisë islame të Republikës Kosovës. Prandaj, për derë sa jetojmë këtu, du të një përmbajtë direktivave të bashkësisë islame. Nëse jeton diku jashtë, atëherë shiko se si e kanë parapo bashkësia islame juve me qujtë ashtu, ose këshilli i atyre xhamive që jetonin në atë vend ose në atë qytet. Më kjo është, nëse ka ymyt për shërim, e shtyn derisa të shërohet, edhe i agjeron çajdi sa ka mbetë. Nëse s'ka ymyt për shërim, duhet më dhon kanë fidje. Po, mesazhi tjetër me dy pyetje. Çfarë dënimi ka një person i cili kur jep diçka thotë mos? Vetëm bash edhe pak te a mi fal Zoti gabimet, a mi fal Zoti që bëj, a mi fal gjunahet. Po. Gabimet i fal Zoti nëse kërkon pendim dhe përmirësohesh. Ndërsa nëse nuk kërkojmë pendim, nëse nuk kërkojmë falje për Allahut Madhërisht, atëherë nuk na fal Allahu Xhelleshanu sepse kjo kërkohet prej nesh, ti drejtohesh me Allahut Madhërisht me zemër të pastër. Allahu falë shumë. Kur robi nuk guxon me mendu se unë kom bëhë gabimi, kom bëhë mëkate dhe Allah nuk mi falë. Sepse Allah, a që ka rahmetin e madhë sa që, na nuk mujmë e marrë me mendë. A që ka mëshirën e madhë, por kur e kërkan në robi, kur e kërkan muslimane, edhe natyrisht edhe kur e fitan atë. Por nuk është për qëmë, o, stakfirullah, e bona, që ta stakfirullah, edhe vazhdanë apet, në më dhe nuk është shej se je pendu, nuk është shej se je përmisu. Njerë du të me elon mëkatin, me urejt mëkatin, me kërku fale Allah të madrëshmë për mëkatin, me braktis përfundimisht, edhe atëherë është shej, kjo është argument se ti e kelon ato dhe është argument se Allah të ka falë. Në mund sepse s'po këthejsh mo në qatë gabim që ke qenë, prandaj të ka falë Allahu i madhërishëm, edhe s'po të lenë ma me u këthy në qatë gabim. Edhe diçka kje, diçka në lidhje, ka fundi, edhe gabimet që i bëj,
A mi fal gjinahet, a mundesh më tregosh nëse ke mundësi? Po, do të thonë gabimet jemi, që bëj dhe a mi fal gjinahet. Po, ne jemi gabimtar gjithë, krejt bëjmë gabime, por nuk guxojmë bëu gabime të mëdha, harame të mëdha, edhe nuk guxojmë bëu harame ose gabime të qëllimta. Allah na fal edhe ato të voglat, edhe të mëdha, edhe gabimet të qëllimta, edhe gabimet e paqëllimta. Allah na përmirësoft neve juve dhe gjithë muslimanëve ya rabbel alamin. Amin. Thot çfarë dënimi ka një person i cili kur jep diçka thot mos i kallëzo kërkuina, e kam bë fisibilillah. Kurse në anën tjetër ju tregon krejtve, e kam bë këtë vepër. Po personi që i kam dhënë s'po mungon as po mrrin çapo i tham unë. Sipas jush, a është kjo vepër fisibilillah? Nëse ka për qëllim dhënësi a marrësi, cili nuk më mban fjalën. Pra, ky që i ka dhënë, thot aty që i kam jap, s'po mrrin fjalë kështu. Kjo ka thonë, më stregon e ti rashti tu, ti më stregon. Do shta ka përshëllim... Dërgaq vete ka shpëndar dhe i thëtë, kjo person i jam dhënë, kështu, dhe s'po mingon fjalt, s'po mërin që apo i thamone. Kjo personi që ka dhënë? Po. Po pytë. Okej, okay, palizome dhe një. Qëfar dënimi ka një personi cili kur jep diqka, thotë mos i kalëzë kur kujna? Kur ti jep diqka? Se ka definu? Kur jep diqka? A jep vetë? Okej, okay, dhe më thonë, unë t'i jap disa para, dhe thë mos i kalëzët askujt sepse kam fisibilillah. E qartë. Ndërka që tani, ti nuk i kalëzën askujt, nuk i tregon askujt, dhe unë marrë dhe shpëndaj gjithka, tham i kam dhën filanit. Ndërka që ti nuk i dhërë... Allah rëzoft ato. Allah rëzoft ato. Nuk unë e mendova tash mos ai personi që, ai që po merë, adin, tash me atë mlefin, jo me atë mlefin, me atë energjin pozitive që u mush, ndihmoj aj, kjo ma boni vishu më stregoni, adin. Aja Allah në zovët ato, se me u lavdu me punë të mira, atër është odro që i hupim. I fshim punë të mira, me lavdat, me lavdrim. Ashtë kjo problem vetë, hoqë s'po mgon, a s'po mrin që apo i thamun. Pra dikush mund t'jep dhe fisibilila, por me pretekstin që t'ngoj që apo thamun, të robrojmë një farfone. A u dhu bila, nas një mënyrë, është gabim shumë i madhë shtaj. Nuk e dhojna njerëzve për me i majt ata peng. Edhe me i robnu, me i sklavru njerëz t'jo, nas një mënyrë. Ne dhojmë njerëzve se Allah ka përësi dhe pejgamber a.s. ka në kanë mësu për me ndihmu njerëz që ata moqun kom vet me ec. Jo, ata mi se kanë qenë, ta themi kështu, të prangosur, ta shna mi hypë për mi edhe mi rëzu krejt ata, jo, nas një mënyrë. Kjo është gabim shumë i madhë. Kështu kanë bongë ndërkomtart me neve. Në më thonë dhe zarë është instalun kukën tonë, në më thonë edhe në mendje tona kjo. Okej, okay, dhe pjesa e dytë, qëfar dënimi ka personi që i ndonë shok me zveti duke shpik sendet që nuk janë, por edhe duke i bërë dredhije pas shpinde? Gabimi madhë, gjuna i madhë është. Pre gabime me matë noja është me imi bu këto gjona qka nuk i menon muslimani dhe nuk i bën muslimani me i do dy vetë, zotin arujtë, duhet më mundu me i afru dy vetë, dy njerëzve, dy grupet njerëzve, të cilët të dy partë janë të mirë dhe të dy partë janë besimtarë, po që ka do një mos pajtim, një mos pëlqim, një që jam mes tyre. Edhe, kur përmenin djetarët e kundër të eksojna, kur lejot me gënyu me rajt, njona për i rasteve që lejot me rajt është me i pajtu dy vetë. Zotin arrujt me shpife, me trilu për me i largu, sepse Allah është i madhë. Allahu vënon për nuk harën. Ai personi cili e përqan njerëzit, let të ketë frikë dënimit Allahut madhërshëm, let tutët, let friksohet takimit të ti me Allahun e madhërshëm që sun i ikë, ditës gjykimit, takimit me Allahut, asun, as ti, as një besimtar, as një qafir, nuk mundet me ikë takimit me Allahun e madhërshëm. Prandaj, ne përmenëm ajetin e Kur'anit, dhe të Allahut let sheh, që ka përgadit për nesër, gjdo njani prej nesh. Sepse kena më përbol me vepra tona, kena më përbol me mendime tona, kena më përbol edhe kur foli për mendimet, e kam përqëllë me idit, në mund që njerëzit menojnë me i bo realitet. Jo për ato mendimet që të vinë e tis suni menagjan ato, jo për ato, jo me emër zotit. Thotë ndodhë që nga lodhja, ndali alarmin për namaz të sabat, po prap të zëngjumi. A është nga imani dopta, po është normali me ndodhë dhe një herë? Kur bish birë maherët, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë provë, po e kanë shumë musliman kohëve të fundit, Muhammed alaihi wasallam e ka urrejt ndajen pas namazit të jacis. Mile ka pas rast kur ase u ka këthyja së fjallën, njerëzit dhe më thonë, ose i ka urdhru, dhe më thonë, esë një shkoni bini fleni, i ka qërtu pejgamberi alaihi wasallam. Edhe nëse e shemë, për shumëll, në tokat arabe jacia është herët, me krasu me neve, tete, diqka është, jacija, dhe më thonë, përfundan qdo sen. Tash, në të ku pejgamber a.s.
ta themi në këtë fazë të kohës e ka urrit me qenë qut, atë shkoni bëni flani, sepse rrezikoni namazin e sabatit, rrezikoni dhe namazin e natës. Ndërsa rrin muslimanët të 10, 11, 12, 1 i natës, edhe në 2 natës e ma shumë, tani është normale që me qenë i lodhur e mos me dëgju telefonin. Edhe kjo është ma eron tani kur bëhet për ditëshmëri, në mënyrë e jetesis është, për me qenë e lehtë zgjimit ose i lehtë zgjimit për namaz sabah, bir herët, s'te fash namazin e acis, bir në gjumë, edhe e praktikon një sunet për nga mbirët a.s. po të njëtën ko edhe e letën zgjimin për një ibadet që është namaz i sabahat. Merë e sebepet, mos e len një alarm, lej disa alarma, nëse e për atyre që e ndalë telefonin, mos e le telefonin afer, le telefonin në pjesën tjetër të dhomës, ose anën tjetër që ndoshta prej frikës se po i zgjon fëmijët e vegjël, zgjohesh me kap telefonin dhe derisa shkon te telefoni del edhe gjumi dhe bën çarën vetit. Prandaj nuk guxon me rrezikuar dhe me vazhduar me një diçka të tillë. Lej disa alarma, 2 alarma, 3 alarma, 5 alarma, 10 alarma, lej gjithë prej tyne alarmave me çdo 3 minuta sa çush është mundësia, domethënë që njëri në natë tjetrit më të zgjumë, të trazu edhe gjeja qarën, gjeja mënyrën vetës që me nxanë namazin e sabat. Ani nashtë, edhe nëse është minutat e fundit të linë djeli, ma mirë është me falë që atëherë se sa, Zotin arrujtë me t'i kësa bapë. Prandaj, nëse është e kuptushme, nëse një antari familis, është ma dembel, është ma gjumash, është ndoshta ma ingarkum, ndoshta se dëgjën, ama e shë se po rrezikohet për gjithë anëtarëve të familjes edhe njëri mos me qenë pak më i vëmendshëm, nuk është në rregull kjo punë. Njëri duhet më marr përsipër këtë punë, edhe ndoshta pak më rond, më vështirë, por megjithatë, edhe shpërblimi është më i madh ditë gjykimit, por edhe lën pastaj një shembull të mirë në familjen tënde, kur ti do të vdesësh ose do të mungosh, dikujt do t'i kujtohen të bomat e tua të mira, edhe do të merr shembull për mirë. Prandaj do të thonë përveç që e kish përblimin ditën e gjykimit, do ta kish edhe do ta lësh edhe shembullin e mirë familjen tënde ose në rrethin tënd. Prandaj gjithsesi më u mundu. Mënyra të ndryshme e gjen. Përpara ka pas njerëz që kanë shtyr orën te ngjere. Do të thonë kanë qenë ato ora se dje kemi rrisë gjenerat me re, kanë qenë u kurdisën edhe kanë shtyr te ngjere që me bozhur më të madhe sepse nuk e kanë dëgju se forma ndryshme. Prandaj, gjeja mënyrën vetvetes tënde, mund që më të zgju, më të razu për namaz sabat. Unë jam shumë i bindur krejt këta të cilët po ankohen, se po na ikë sabahi, jam shumë i bindur që asë njerë si ka ikë orari i punës të tyre. Si ka ikë autobusi ose si ka ikë në diçka tjetër. Prandaj, mere, jo me qasi përkushtime, edhe dhe të herë me ma me përkushtim. Në zgju për namaz sabat, se sa për me shku në punë, ose me shku në provim, ose dykon tjetër. Sepse është me më rëndësi, jashtë zakonisht më të madhe, puna namaz sabat, se sa punë tjera. Allah ta letoft, Allah ta mundsoft që me falë tash edhe tutje, me ko namazin e sabat, me gjithë antarët e familjes, dhe gjithë muslimanët të cilët e kanë këtë sprov, Allahu ja përmisov gjendin, ja Rabbel Alemin. Amin. Thot deshta një këshill pi hoxhe, kur të thot burri, kur s'ki me ngjit shamin, se duna me lan, kur mos me ngjit, a mos me vet. Okay, burri ka thënë, mos e ngjat shamin, se dahna, okay, se dahna, a me lan, kur mos me ngjit, apo mos me vet. Një koment, nuk është Facebook let, është. Edhe përgjigja e hoxhes nuk është e letë, qysh nuk është e letë edhe veprimi motrës. Allahu na lusim që Allahu t'ia zbut zemrën, e ati burri që fatkeqësisht po na përsëritën shpesh. Kemi rast kur janë familje dhe fetare, nërsa vajza do me vnu shamin se le baba, është e çuditshme, kur e sheh baba haxhi, stakfirullah. Atëherë, ky person nuk e ka besimin e ti të formum si duhet, edhe sa duhet. Duhet me fol pak, me të me tregu se unë nuk po bëj diçka tjetër, nuk po bëj marre, pe kry një obligim të ja po falësh, po, pse po falës se Allah ka bo obligim? Atëherë, edhe shamin Allah ka bo obligim. Në asnjë mënyrë nuk guxon me hjek dorë edhe me thonë, oj që arsyeja jam s'po më lën burri. Edhe pse shumë njerëz, shumë dietar përmendën e thojnë ndaj prej atij burri, unë nuk të them me unë ndaj prej atij burri, por unë të them nëse ti je qaj person që burrit tënd janë ndron mendjen, a me shkun pushim filan vendin, a filan vendin.
a me ble filan ta themi makinën, veturën apo filan, edhe zakonisht jeni ju gratë ato që e ndroni mendjen e burrit, atëherë gjeja çorën edhe ndroja mendjen për më të lejuë dhe shamin. Domthon edhe gje ka herë janë do momente thot populli on çesh e ngjesh. Domthon qoft namazi, nis jam baje shamin pak më gjatë pe drekës një kindi që më bë më e afërt atina. Domthon pastaj hiç e bëkat shamia të kom thon po çebrevesh pe fal pe pres me hit i kindia çebre se kështu se bëna bukën se jo mos më mbjan ai kimë e flokëve jo ndaj diçka. Domthon më bë më e afërt saqë kush e kom ditë më të se kimë vënë. Domthon me gje momentin, gjeja mënyrën, edhe inshallah edhe Zoti inshallah as but zemrën, por edhe ndo mos nal non stop lut Allah në madhreshën që Allah më ta mundsu, por nuk e di në këtë rast, por shumicën e rasteve edhe këto gratë që e bëjnë këtë pyetje kanë nevojë edhe këto pak besimin e tyre me e shtu me lexu pak më shumë, me u forcu pak më shumë imanin e tyre, edhe kemi pasë ta lecën Allah e madrëshmë. Prandaj, sa keme punu me burën, puna dhe pak me vetën tënde. Po aqë ndoshta. Sepse nuk e di sa ki imanën e fort edhe ti. Edhe mështetën Allah e madrëshmë. Kur pështetësh në Allah në gjellëshanu, Allah ti qelë rukët sa që ditësh. Sa që me ndonë thu, unë kom ndu që ki punë s'kryet kur. Sa ma ka letu Allahu? Pse ta letoj Allah? Sepse? Mos ke shiku as djath, as majt, as veç ke shiku me zbatu urdrin e Allahut madhërisht. Sa t'jesh mos se prej pytjes po thot, a me hek dorë përfundimisht me thonë që se vënojsh amin, se du t'me rujt martesin, se du t'me rujt fëmin, se du t'me rujt burrin. Dhe më thonë, ti ki nevoj paka shumë me ledzu ma shumë, me dëgju legjerata ma shumë, me fërcu imanin tëndë, edhe me forcun natyrisht edhe imanin e burrit. Allahu ta letoft gjendjen tënde edhe gjithë motrave që janë këtë nivel edhe këtë fazë, edhe Allahu amundsoft që me vënë shamiat edhe Allahu ja vrojt familjet, inshallah nuk prishni me burrë me antar të familjes edhe të familjeve, edhe dash Zoti që çashtu të afërt rahatshëm me njëri tjetrin, me të kënaqur me mbrie dhe knacin Allahu të madhërisht ja rabbel alamin. Do t'ju lutem një këshill nga hoxha. Cika, kaloj kemi një djalë, unë nuk e pranova atë djalë. Edhe abortin e shtina me bë. Cika tash nuk është me të dhe është e lumtur që nuk është me të, se ai u kanë shumë kriminal. Por unë e një vetën shumë keq për abort. Çka do të bëj unë? Allahu e falt prindin, dhe Allahu e falt edhe vajzën, Allahu e falt edhe atë burë djala që ka qenë. Allahu e përmisov gjendjen e tyre dhe gjithë muslimanve, jënë gjanat të cilat po në prekini kove të fundit dhe neve muslimanve që dikur para lufte kur i lezeshëm i gjeshmi si shkrimi ka ndodhë dikun venet larkë këtë botës, se na vinë neve në Prishtinën tonë, na vinë lagje tona, na vinë familje tona për një periudhë 24-5 jetë se kime bomendë. Në dikur ndoshta një veprim të tillë e kishme dëgju se në Australi ka ndodhë, dikur largë, sa që për një periudhë shumë të shkurt kohore më në ardhë, kjo është bele në veti, kush është e vërin, dhe më thonë se është bele, nuk është kur gjë ma e vogël se bela, bela është, prej Allah të madhërishëm, por e lusim Allah në gjellëshan që t'ja u largon Allah gjellëshanu këtë bela, du të me punu me vetë vetën shumë, du të me punu me vajzën shumë. Ato që ka e kelshu me punu me vajzën ko gjatë që ajo nuk godzan as me u përshëndit, as me u vetmu me një djallë tjetër, e le më me ardhë puna dherë ku ka ardhë, dhe më thonë tash kompenzoje edhe isha Allah Zoti e përmisan edhe vajzën, sepse nëse ke shpëtu ta theme prej një krimineli, kriminela tjerë rinë një kom për me bot një të punë, për me pas një të në fatë, për me bot zakonisht, nëse lexon edhe shikon, vajzat e dhunuara, do më thonë, ose të përdhunuara, ose të keqë përdorura njëherë, janë ma të predispozuar. Po, vëllaj, predispozuar me ju përsërit me personat të tjerë, në mëllon veprimet e ngjashme, pra ndaj ke pas një sfid një të në tonde, ruju mos të përsëritit ajo sfid, por do të më përmisu. Raportet tua me Allahun përmisoj. Edhe vajzën mësoj me
përmisu raportet me Allahun e madhërishëm, edhe kjo është me i kërku falja Allah Gjellëshanu, ajo që ka shku nuk këthet më, e juvja është pendimi, e juvja është istikfari, edhe juvja është tash me u lidh me Allahun e madhërishëm, edhe kur lidh në fort me Allahun Gjellëshanu, Allahu ka mja dërgu një burë të mirë, të devatëshëm asaj vajze, më thonë edhe mësë më përsërit e punë. Allah e përmisov gjendin gjithë muslimanve edhe juve, ja Rabbel Alemin. Thot, po kam qef me ditë ma shumë për këtë temë. Allahu kur e qënë me laqën me e japë shpirtin foshnjës në barkë të nënës. Mm-hmm. Shpirtja është i zbrast, a i ka do regla bazilare dhe me shka ushqejet, me ndjenjat e nënës, adhurimet e nënës, a kthejet në herë të Allahu si kur na kur flejmë, e të tjera. Po ka qef me dit ma shumë për këtë tim, edhe na kena qef me dit për këtë tim, se por Allah në fërmend, thot jes e lune ka një ruh, thot të pyesin ty për shpirtin. Thot shpirti është qështje që i takon vetëm Allah të madhërshëm, o ma u ti të mbihi illa kalila. Edhe që kemi dhonë, thot për të, një huri përvec e pak. Në më thonë, ato që ka ti përmenë nuk janë, por me gjitha të dhe na nuk është që dim shumë për shpirtin. Edhe nuk ka shkencëtar që din diçka shumë për shpirtin, mund me t'i thonë 3 sene, 4 sene tjera, që ndoshta nuk i përmendim në, por jo ma shumë. Sa për kokajeron që e shpirt, sa për peshoj ka, që farë njyre pas ka, qësh po doka, mund në nuk i dim këtu, ajo i përket vetëm Allah të madhërshëm. Prandaj, ti preokupohu, qysh po shkon shtatzania, prekupo, do më thonë, qysh jenë raport me Zotin, prekupo, qysh jenë raport me burën, me vjerën, që to do të më prekupu se për punën e shpirtit, se qysh do këtë, nuk e di masna. Dhe ajë cili dele dhe thotë du këtë kështu, dije se merë me rezervë, nuk po thëmë kërgjët tjetër, por merë me rezervë. Di fundit të dashuria ndaj hoxhallarëve që bërqojnë mesajin e Allahut në tokë, a mund të bije sebeb që të shpëtoj nga zjarri dhe të fitosh kënaqësinë e Allahut? Po, pa tjetër. Pa tjetër. Unë një hoxhallar shumë të mirë të Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë, të trojeve shqiptare me qujtë ashtu, sa që krejt ato që ka i kemi ledzu dhe i kemi dëgju, prej cilësive të evlijave të Allahut madhërishëm, të, po flasë evlijave të Allahut madhërishëm pastër, jo të dërvishlerve dhe të atyne të devjumve. Evlijaj Allahut është i dashur i Allahut, i afërt i Allahut madhërishëm. E qysh nën kuptohet kjo, e njehë Allahun e madhërishëm edhe zbaton urdhrat e Allahut të madhërishëm, dhe më thonë devotshmëria që falem deri tash për të. Unë një hoxhallar shqiptar që janë prej evlijave të Allahut të madhërishëm, prandaj nëse jemi në afër evlijave të Allahut të madhërishëm, pa tjetër se zbret edhe rahmeti Allahut të madhërishëm me neve, sepse kemi shoqëru në ne, kemi shoqëru në namaz, kemi shoqëru në ushqim, kemi shoqëru, domthonë kemi boçka, ai na ka mësuar, se ai ka mësuar për libra, ai ka mësuar për hoxhallar të tjerë. Domthonë se ata hoxhallar kanë boçka ka thonë pejgamberi Allahut të madhërishëm, se ai pejgamber ka boçka ka kërkuar Allahu i madhërishëm. Prandaj po, gjithsesi po, po flasim. Allah na e shtoft hoxhallar të mirë, edhe na e shtoft edhe pasust e mirë, nga të hoxhallarëve të mirë, ja Rabbel Alemin, dhe Allah na bëftë të lumtur, të kënaqur me njëri tjetrin, dhe Allah qoftë i kënaqur me neve, ja Rabbel Alemin. Mos harro se pleqtë tonë kanë thonë, prej imanit është me i dashtë hoxhallarët. Kur ana tjetër e komunistave dhe atyre kanë bu hajgare me hoxhallarët, me prish figurën e hoxhës, muslimanët prej mesit tonë kanë thonë se është prej imanit, prej besimit me dashtë hoxhën. Pse hoxha është zavend si pejgamberi alayhiselam. Do të thonë nuk ka asnjë profesion tjetër që është zavend si pejgamberi alayhiselam, edhe pse të gjitha profesionet, shumë prej profesioneve, jo të gjitha, janë profesione të mira, të dashura, profesione të porositura, do të thonë që e hin shërbim ummetit, e hin shërbim komunitetit përgjithësi. Prandaj po i vetmi profesion që është trashëgimtar i pejgamberit është, do të thonë dietare se hoxha i cili e njeh Allahun dhe e një pejgamberin a.s. dhe i zbaton ato që ka Allahu, i kërkan edhe pejgamberi a.s. Po, po me amër Zotit. Allah të bof ty që në bone këtë pytje për tyre, edhe neve dhe familjeve tonë edhe gjithë muslimanve, ja Rabbel Alemin për tyre. Allahumma amin. Hoxha Allah është përblevë të falimderit dhe një për kohën, mundin dhe gjitha. Amin. Edhe ju Allah ju rujtë, Allah ju është përblevë të ju falimderit shumë për mundësin që po në jepni shumë raste. Allahu qofti kënaqur me neve, me familjeve tona, me familjet tona, me gjithë muslimanët, edhe ne shfrytëzojmë rastin në fund që
gurbeçarëve tonë, që dëshirojmë qëndrim të këndshëm, të lezetshëm, të rehatshëm në familjet e tyre. Allah qoftë me ta, me familjet e tyre, Allah e begatoftë kudo që janë, në Kosovë, Shqipërinë, Maqedoninë, Malzinë, Preshevë, ku janë trojet shqiptare, por edhe ku janë ata në, me banim në, në diasporë, ku do qofshin Allah kuft në rahmetin e tina, në taja rëbëla alemin. Allah rujtë, Allah i shpërblef, falënderit shumë për mundësit që përna e pëni. Falënderit jo përsh. Do shërmi që është kjo emisioni sot të moqare diturisë, urojt keni kaluar qasë të këndshme. Në me kaqë po e përmbyllim, dherin takimet e radhës, minë veqë, natën e mire, selamu alaikum.